Termometri shënon minus 3 grad, Italia zbardhet nga dëbora. Rënja me njëshme e temperaturave shoqëruar me trazirat që kaluan, mbi Veneto sollon përsëri borë në majën e Marmolada në Itali. Mëngjesin e sotëm, streha e Punta Peña, 3.324 metra është zbardhur plotësisht, si që dokumentohet nga video të postuar në rrjetet sociale. Maja e Civentas në zonën e Soldos, gjithashtu është zbardhur. Minimumi i regjistruar në Marmolada mëngjesin e sotëm ishte 3.90. Në Malin, që vitin e kaluar pati shembjen tragjike të një pjese të Akullnajës, ende bie bore lehtë. Pas ditëve të kaluara nën mjergull dhe re të ulta, bora është kthyer në Punta Peña, shpjegon Flavio Tolin, marmolada.meto.it. Madje bollshme mes natës së premtes së 4 gushtit dhe mëngjesit të sotëm. Në rafshnalta temperaturat ulën në rreth 10 gradë. Mëngjesin e sotëm në qytete temperaturat janë luhatur nga 15 në 17 gradë. Gjithë rajoni përfshi nga shtrëngata pa breshër, përveç rasteve të izoluara dhe rreshje të dendura shiu me akumulime deri në 60 mm në zonën e Rovigos dhe në pjesën më jugore.